Në këtë pjesë të parë do t'i përgjigjemi pyetjes së vitit, ndoshta pse ikën krahu punëtorë. Nga do që jedhim syt ka gjithmonë një të ri ose të re që kërkon të largohet. Ajo çka ata komentojnë është që mund të bëjnë çfarëdo lloj pune në Europa, po në Berlin mjafton që mos qëndrojnë në Shqipëri. Do të jemi tani në komunikim Skype me zotin Alban Zusi, ekspert ekonomie dhe krye i shoqatës së eksportuesve. Mirëmëngjesit, përshëndet zoti Zusi. Mirëmëngjesi, përshëndetje edhe juve. Në mendimin tuaj, si paraqitet situata në këtë vit? Duket sikur është viti më i komentuar, të paktën nga prestigjozët informative, për largimin e krahut punës edhe gjithashtu trurit. Okej, tashmë ky po kthehet në një fenomen botror. Në qoftë se në Shqipëri filloi në vitin 2015, paktën në kujtesën time dhe në ato shqetësime tona të para, më vonë shkoi duke u për le të themi duke u thelluar përgjithsisht në pjesën e Ballkanit, por tashmë ne kuptojmë që ky ka marrë për masa botërore, njëjtin problem kanë edhe vende të tjera shumë të rëndësishme, mungesa e fuqisë punëtore tashmë nuk është vetëm një fenomen shqiptar, është edhe një fenomen gjerman, është edhe një fenomen i gjithë Europës, le të themi, por edhe më gjerë. Në këtë kontekst, ne duhet të përpiqemi të kuptojmë se çfarë po ndodh, cilat janë këto trende, pse shkaktohen, dhe mbi gjitha të nxjerrim konkluzionet se çfarë duhet bërë në këtë lloj situate. Kjo është shqetësimi kryesor, sepse trimët merrenin e shqetësimin nuk ja vlen të humbasim kohë. Pra sipas jush është një problematikë që nuk i përket vetëm Shqipërisë. Çfarë është bërë nga ana e biznesit për ta përmirësuar klimën? Atëherë, gjëja parë që ka bërë biznesi, po përpiqet të rrisë rrogat. Kjo është evidente, pavarësisht masave që ka marrë qeveria, sepse qeveria është fokusuar kryesisht tek segmenti i pagave të ulta, duke menduar se ky është problemi i rrogave të ulta, i njerëzve me paga të ulta. Në fakt, ky nuk është problem dhe nuk është krizë e pagave të ulta, nuk është krizë e njerëzve me pak të ardhura. Kjo është krizë, gati do thoja një lloj krize kulturore, një trend i ri kulturor. Dhe më shumë se sa pagat e ulta, për mua janë shqetësim njerëzit kreativ, njerëzit me mendim, njerëzit e niveleve të mesme dhe të larta, duke përfshirë madje edhe biznesmen, sepse jo rrallë, po dëgjojmë tashmë edhe biznesmen që duan të largohen nga vendi. Por mbi gjitha njerëzit e niveleve të mesme, njerëzit e niveleve menaxheriale, artistët, krijuesit, mediat, gazetarët, të gjithë ato të cilët kanë në dorë të bëjnë shumë më tepër se sa që bëjnë muskujt, e them unë në konceptin tim. Pra, edhe në një ndërmarje, edhe në ndërmarjen time, në qoftë se unë njerëzve të cilët punojnë me fuqinë e krahut dhe bëjnë aq sa mund të lejojnë muskujt, unë ju bëj një rritje rroge, le të themi, në përputhje me inflacionin, në përputhje me standardet e reja të jetesës etj., sepse edhe diçka më shumë nëse është e mundur, sepse muskujt aq bëjmë. Por ne kemi shumë për të bërë, ne kemi shumë për të bërë me njerëzit krijues, ne kemi shumë për të bërë me njerëzit menaxherial, me njerëzit që drejtojnë reparte, me njerëzit që menaxhojnë kosto, me njerëzit që menaxhojnë marrëdhëniet, me njerëzit që menaxhojnë tregjet, me njerëzit që bëjnë marrëdhënie me publikun, me njerëzit që bëjnë kontratat. Këto janë më të rëndësishmit. Këto i çojnë shoqërinë përpara. Ka një mangësi në këtë sektor, zoti Zusi? Ja ta mbaroj mendimin edhe pak, dhe në fakt këto janë ato që mund të rrisin pagat e ulta. Sepse në qoftë se ne do të kemi menaxher të mirë, do të kemi juristë të mirë, do të kemi kontraktues të mirë, do të kemi njerëz të cilët menaxhojnë kostot në mënyrë efektive, që gjejnë tregje të reja, këto rrisin të ardhurat e kompanisë. Duke u rritur të ardhurat e kompanisë, automatikisht rriten edhe pagat e njerëzve me pagat ulta. Në qoftë se sot në Europë, në Danimark apo në Holland, një punonjës paguhet 2000 euro apo 2500 euro, ai nuk paguhet sepse ai prodhon më shumë njësi se sa një shqiptar. Të njëjtët njësi prodhojnë të dy, në qoftë sepse ne punojmë tashmë në tregjet ndërkombëtare. Por ai paguhet 2000 sa euro, 3000 euro sepse menaxheri i tij arrin të gjej tregje të reja, arrin të prodhoj produkte me vlerë të shtuar, arrin të bëj produkte të reja, bën kërkim shkencor, krijojnë vlerë të shtuar të re. Dhe ne për këtë kategori njerëzish kemi nevojë dhe këto duhet të stimulojmë. Dhe politikat publike drejt kësaj duhet orientohen. Të orientohesh vetëm tek rritja e pagës minimale për mua është një... Pra nuk është mjaftueshëm.
Rritja e pagës minimale që nisë të zbatohet nga data 1 prill sipas jush, nuk është problemi jon vetëm në atë fashë të punëtorëve. Atëherë, pa diskutim që unë e mbështes rritjen e pagës minimale, pa diskutim që unë e vlerësoj iniciativën e qeverisë për të marrë me këtë kategori, me këtë shtres në nevoj, sepse pagat minimale pa diskutim janë ndër shtresat dhe nevoj, të gjitha rekomandimet e institucioneve ndërkombëtare duke filluar nga Banka Botërore, Kombet e Bashkuara etj. Etj. Të gjithë rekomandojnë që çdo politikë publike duhet filloj me shtresat në nevoj, dhe në këtë kontekst, jo vetëm që s'ka asgjë të gabuar, përkundrazi është gjëja e duhur, por të limitohesh vetëm tek paga minimale dhe të mendosh se po zgjidhet problemi i largimit të njerëzve duke zgjidhur ose duke arritur pagën minimale, kjo është shumë simpliste dhe shumë jo larpamse, do të thoja. Nuk ka fare mendim ekonomik brenda, as mendim sociologjik, nuk janë kuptuar trendet, nuk është kuptuar se si funksionon ekonomia, dhe mbi të gjitha nuk është kuptuar se si rritet ekonomia dhe se si njerëzit mbahen në vend. Dhe zotë Zusi, cilat janë zgjidhjet e mundshme? Ju na e përmendët disa, për të mbajtur jo vetëm fuqin punëtore, por për të mbajtur ndoshta edhe ata që quhen truri i kompanive, ata që janë në nivel menaxherial, ata që përcaktojnë dhe tërheshin tregjet e reja dhe gjithashtu tregojnë dhe performancën e punojësve që mund të jenë nivelet më poshtë. Atëherë, pa diskutim që bizneset janë duke e bërë pjesën e tyre, sepse ne kemi kuptuar vetë që pak të njerëz ne nuk rritemi, pak të njerëz nuk zhvillohemi, pak të njerëz nuk ngelemi as në treg në fundit. Kështu që të kërkosh që kompanitë të bëjnë më shumë është më shumë në kushtet aktuale, pa asgjë tjetër, pa ndryshuar asgjë në realitet, nuk ka për të prodhuar rezultat tjetër. Einstein i thoshte me mjetet e vjetra prodhojnë rezultatet vjetra, nuk mund të pretendosh rezultatet reja. Kështu që ne duhet të ndryshojmë mjetet, duhet të ndryshojmë instrumentat me cilët duam ta nxisim trurin që të qëndrojë në vend, dhe ky që është në vend të jetë më prodhues, të jetë më kreativ, të jetë më i motivuar. Sepse ne kemi njerëz të mençur, por nuk janë të motivuar. Atëherë duhet të rrisim motivimin e tyre. Si e motivojmë një punonjës të çmuar të kompanisë? Atëherë, kompanitë tash edhe një herë po përdorin skema motivuese, skema nxitëse, skema të dhënjes së bonuseve në bazë të rezultateve. Gjithmonë e më tepër, kompanitë po shkojnë drejt pi orientimit, po shkojnë drejt trajnimit të këtyre njerëzve. Sepse duke i trajnuar përsëri bëhen më efektiv, duke u ofruar më shumë trajnime, të bëhen më efektiv, të marrin më shumë dhe të japin më shumë kompanisë. Dhe këto janë gjërat që mund bëjnë bizneset vetë. Por nga ana tjetër kemi disa gjëra që duhen bërë nga institucionet publike, sepse tash edhe një herë bizneset i kanë të limituara mundësitë e tyre, por më tepër kur jemi në një situatë krize, ti duhet të zgjidhim edhe probleme të tjera. Dhe në këtë kontekst, ajo çfarë do duhet bëjë nga qeveria, përveç se masës për të rritur pagën minimale, do duhet më një herë që edhe qeveria të bënte pjesën e saj, të heqë dorë nga tatimi mbi pagat e punojësve me pagat mesme, të themi faktin deri në 3 milion lekë, se nuk mund të quhet më pagë lartë se 3 milion lekë për një njeri menaxherial i cili po të shkojë në perëndim merr 3.000 4.000 euro. Një pagë, 1 milion e gjysëm apo 2 milion lekë, paguaj 400-500 mijë lekë tap të vjetra plas, është jashtëzakonisht shumë. Dhe në qoftë se do të filloni me këtë pjesë, pra në qoftë se ne duam të luftojmë një fenomen i cili po kuptohet qartë që do të sjellë pasoja ekonomike dhe po i sjell pasojat ekonomike. Po i sjell pasojat ekonomike qoftë në rënjën e prodhimit, sepse kompanitë shqiptare tashmë nuk kanë aftësi të prodhojnë më shumë, por po i sjell pasojat ekonomike edhe në rënjën e konsumit, sepse po na largohen konsumator dhe po na largohen konsumator cilësor kur flasim për shtresat e mesme. Pra nuk na duhet të presim për pasoja fatgjat. Dhe për më tepër që flasim për pasoja fatgjat, flasim për konkurrueshmëri kombëtare, sepse ne jemi në një kohë konkurrencet, ne duhet konkurrojmë me Maqedoninë, me Serbinë, me Malin e Zi, me Bosnjën, për të mos thënë pastaj me vendet e tjera të Evropës ku duam të futemi, por të paktën rajonalisht ne duhet konkurrojmë, dhe në mënyrë që të kemi një aftësi konkurruese, duhet kemi këto njerëz. Nuk mundet një pronar biznesit ta bëjë konkurrues biznesin e tij, në qoftë se nuk ka mbas vetes një staf të fuqishëm, një staf me profesionistë të mirë. Por në qoftë se këto profesionistë mirë
Pavarësisht se sa bën biznesi për t'u rritur pagat, për t'u rritur stimulin. Këtë pagë dhe këtë stimul që ia jep biznesi, ja taton qeveria me 23%. Atëherë jemi në një luftë gati-gati të humbur që në nisje, sepse ne japim dhe qeveria na i merr këtej me taksa. Ndërkohë që qeveria duhet të japi për ta luftuar fenomenin. Pra kjo është e para që do të thoja se duhet bëj qeveria. Duhet të heqi taksën mbi ardhurat personale për paga deri në 2 milion, 3 milion lekë. Këtu do të kishim më njëherë një oksigjenim të situatës. Më njëherë shtresat për cilat ne po flasim, se po flas për shtresat e mesme dhe menaxherët dhe themi të një niveli relativisht lartë. Sepse e ripërsis, këto janë ato që do të rrisin pagat e punojësve. Një punonjës danez, një punonjës gjerman, nuk bën më shumë njësi prodhimit se sa bën një punonjës imi. Por ai merr 10 fishin e punojësit tim, apo 5 fishin e punojësit tim, sepse ai ka menaxherë të shkëlqyer, që shkojnë dhe gjejnë lëndën e parën tinë, në Australi, në Amerikë Latine, që e shesin produktin atje, shesin në çmimet larta, prodhojnë cilësira të larta, bëjnë kërkim shkencor. Pra, ne këtë kategorinë njerëzish duhet të stimulojmë. Dhe tjetra, duhet që ndërmarjet të fillojnë të stimulohen për arritjet e veçanta që ato kanë. Pra, në qovë se një ndërmarje, në sajtë të stafeve të saja, arrin të hapi 3G3-a, të futet në 3G3-a eksporti, të uli importit, atëherë, pra të kemi përmirësimet kësaj natyret, atëherë, krahas asaj që farë bën kompania vetë për këto njerës, të cilët gjetën këto 3G3-a, të cilët kryuan këto hapsirat mira punët, atëherë duhet që edhe shtetit të futet në loj duke stimuluar të loj arritjes. Dhe duke kryuar lecëra. Zotë Zusi, ajo që ju përna komunikoni, argumentuar mirë, tregon se qëfar mund të bëhet në këtë rast edhe nga në qeverisë për ta stimuluar këtë pjesë të shoqërisë që zgjedhë dhe sot e kësaj të largohet. Por bie pak në kundërshtim me atë qëka kryeministri komunikon hera erës me gazetarët, që problemi i largimit të trurit është edhe fakti që biznesi nuk rrit pagat. Zëvënd? Është krejtësisht e gabuar. Është krejtësisht e gabuar. Unë dua të jem dakord me kryeministrin për shumë gjëra dhe nuk është se nuk dihet dakord. Pra, sipas jush biznesi po reagon në kohë. Dhe ka reaguar tash. Biznesi ka reaguar. Biznesi ka reaguar. Unë mund t'ju them se që në muajin mars dhe në prill, pa na e thën asnjëri, ne kemi bërë rritjen e pagave. Unë kompaninë time kam bërë rritjen e pagave nën 500.000 lekë vjetra. Nën 550.000 lekë vjetra, kam bërë me 12% me një herë në muajin prill dhe me efekt prapa veprues. Si përgjigje inflacionit dhe krizës, besa. Si përgjigje inflacionit, e bëra thash në muajin prill me efekt prapa veprues duke përfshirë që nga marsi, pse? Sepse e pashi gjatë muajit mars, inflacioni shkoj në qiell. Dhe këto njerëz duhet hanin, duhet jetonin. Këto njerëz gjatë gjithë muajit mars i kishin blerë ushqimet me çmime të larta. Do nuk mund thoja tani nga ky moment që un po ju komunikoj mbrapa, rroga është e rritur dhe ta merrin impaktin në maj. Pra, dhe si puna ime kanë bërë shumë biznesmen të tjerë, unë e thash rastin tim se është konkret, por kanë bërë edhe shumë shokë miq të mi, pse? Sepse ne jetojmë ato njerëz. Ne dim se sa të rëndësishëm. Veç të tjerë është të rëndësishëm për biznesin, ato janë të rëndësishëm për ne sepse ne tashmë jemi bërë si një familje me to. Dhe ne nuk kemi lënë asgjë pa bërë çfarë është në dorën tonë, sepse biznesmenët e kanë kuptuar edhe gjën tjetër, ato janë aq të mençur se kot nuk do ishin këtu ku janë. Ja, e kanë kuptuar që në qofë se ato nuk do të rrisin pagat, atëherë njerëzit do largohen dhe nuk ka më biznes. Të lumë ty që mban pagat e ulta, po s'ka më biznes. Dhe kjo ka ndodhur që në marsin e vitit kaluar, ka ndodhur një vit më përpara. Ne jemi një vit para qeverisë. Ai 400.000 lekë që i famshëm i pagës minimale, e keni parë që nuk e kundërshton asë njëri nga biznesi, nuk reagon? Unë kam qëndër ato që i kam reaguar para 10-12 vitesh, 15 vitesh, kur rritej i paga minimale, se më duke jo realiste. Ndërsa sot nuk reagojmë fare, pse? Sepse e kemi kapur dhe e kemi te kaluar pagën minimale. Nuk është më shqetësim. Pra, qeveria është një hap mbrapa po ta shohësh në këtë pikpamje. Dhe kur thotë që biznesi ka tregu është vetë rregulluar. Tregu është vetë rregulluar dhe tregu po jep maksimumin që mund t'japi. Por në qoftë se ne kemi eksportet bllokuara, në qoftë se ne nuk kemi politika nxitëse për prodhimin, në qoftë se ne nuk kemi politika nxitëse për eksportin, në qovë se dikush investon dhe gjithë rrisjet i ka i vetëm, ndërko që në Europë është komplet një gjë tjetër, atëherë ka një limit edhe ajo që farë mund të bëj biznesi.
minimalisht duhet përmirësuar klima të bërit biznes. Minimalisht duhet përmirësuar klima e të dëgjuarit të rekomandimeve që ka biznesi. Sepse unë jam i sigur që në qovë se nga një qeverisë më shumë se sa të anatemohet biznesi se mban pagat e ulta, do të krijoheshin kanale komunikimit dhe konsultimit, dhe jo konsultim për të dëgjuar, për konsultim për të reaguar mbi ato çfarë thot biznesi. Unë jam i sigur që s'ka nevojë të dalë kryeministri të thojë rrisni pagat, sepse ne do t'i rrisim vetë, bizneset do t'i rrisin vetë pagat, sepse do hapen hapësira treja. Por duhen hapur hapësira treja të bërit biznes, të rritjes së vlerës shtuar produktit për të rritur pagat. Dhe zoti Zusi, një pyetje të fundit. Cilat janë pasojat afatgjat? Nëse ne çdo ditë vijojmë dhe dëgjojmë miq dhe të panjohur që bëjnë gati valixhet dhe largohen për një të ardhme ndoshta më të mirë sipas tyre. A do të jetë zymt? Do të jetë zymt. Unë nuk dua ta besoj, unë jam natyrë optimiste dhe unë jam i sigurt që ne do t'i gjejmë forcat, mendimin e tyre. Sepse në këtë fazë më shumë se sa për energji, ne kemi nevojë për mendim. Ne kemi nevojë për mendim në bërjen e politikave, zhvillimit. Por nëse kjo histori vazhdon, mund të ndodhi parashikimi që ka bërë Banka Botërore, mos gabosha, apo Kombet e Bashkuara, që e nxjerr Shqipërinë që në harkun e 20 viteve, mos gabosha, do jetë diku tek 1.7 milion banor apo 1.5 milion banor. Kjo pastaj do ishte shumë e dhimbshme sepse një brektisje masive. Do na boshatiste shtatrat, do na reduktoheshin industritë përpunuese. Do kthej ky vend në një vend konsumator që pret të sjellin ca para emigrantët që kanë vajtur jashtë shtetit, të cilët do vinin këtu për të bërë dy javë pushime, për të lënë aq lekë sa do linin, vëllezërve, motrave të tyre këtu të papunë që presin. E padyshim që nuk shpresojmë që mos jetë ky realiteti. Jo, nuk ka për të ndodhur, absolutisht nuk ka për të ndodhur, sepse unë besoj shumë tek fuqia e biznesit. Dhe ai do të përpiqet, do të reagoj, por besoj shumë edhe tek fuqia e reagimit të politikëbërjes, e cila me siguri ka për të reaguar, por e rëndësishme që të reagoj shpejt. E qartë, zoti Zusi, të falenderoj për gjithë mendimet dhe argumentet që solla sot në këtë studio. Të urojë ditë të mbarë. Faleminderit juve. Mirupafshim.